shikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi në gjurmët këtu në Alpse, televizioni vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetjet për zemër të gjithë juve që jeni duke na ndjekur nëpërmjet aparateve televizive, nëpërmjet ekraneve të juaja në ambientet ku qëndroni dhe përshëndetjet për zemër të gjithashtu edhe gjithë pjesës tjetër e cila është bashkë me ne nëpërmjet RTV Alpse, faqe zyrtare e Facebook-ut, të cilën faqe ju ftoj për ta pëlqyer. Gjithashtu, jemi të shpërndarë edhe në për grupe të ndryshme, jemi edhe në Telkos, kompani kjo kablore në Kosovë, ndërkohë edhe në alpse.tv në portalin tonë, në web faqen zyrtare të radio televizionit Alpse. Sonte jam shumë i nderuar për ta mirëpritur në një bashkëbisedim dhe për portretizuar jetën e ti. Është një personazh i cili ka lindur në prekas të poshtëm në vitin 1970. Shkollën fillore e ka kryer në Skënderaj, ndërsa të mesme të muzikës dhe studimet universitare, dega e muzikës i ka mbaruar në Prishtinë. Studimet të tjera post-universitare i ka të mbaruar në Universitetin e Lundit, në shkollën e lartë në Malmo dhe shkollën e lartë pedagogjike në Stockholm. Profesionin e mësimdhënësi të muzikës e ka ushtruar disa vite në vendlindje, ndërsa më shumë se 15 vite punon si mësimdhënës i lëndës muzikës në shkollat suedeze. Ai i ka dhënë dhe vazhdon t'i japë sot e kësaj dite kontributin e madh në ruajtjen dhe kultivimin e kulturës shqiptare në Suedi dhe Skandinavi, posaçërisht të muzikës për më shumë se 20 vite, duke u angazhuar dhe bashkëpunuar në shoqata dhe rrjete të ndryshme, kulturore dhe integruese. Është themelues dhe drejtues për 10 vite i qendrës kulturore shqiptare suedeze Okarina nga Landskrona, shoqatë kulturore e cila është prezentuar mjaft suksesshëm me muzikë në skenat e ndryshme në Suedi, Danimarkë, Kosovë, Shqipëri dhe vendet e tjera. Me themelimin e Ministrisë së Diasporës, fillon bashkëpunimin me këtë ministri që nga viti 2012, ku ishte edhe njëri nga themeluesit e Qendrës Kulturore të Kosovës në Suedi, edhe përgjegjës për kulturë nga viti 2014-2018 në kuadër të kësaj qendre. Tash punon në Malmo, si mësimdhënës i parë i muzikës përgjegjës për digitalizim dhe kryetari shoqatës arsimtarve Lara Ranas Risk for Band, ku vazhdon edhe të mbrojtë të drejtat e mësimdhënësve. Zonja dhe zotrin, me mu dhe me ju bashkë, Bashkim Jashari. Përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit shumë që je bashkë me ne, Bashkim. Unë bëra përpjekje për ta zipuar gjithë këtë biografin e madhe që është e gjërë, sepse je një, hajde themi, personazh multidimensional që është shumë problematike për të bërë një biografi të themi të shkurtër për prezantim. Po prandaj është projekti Gjurmët, ku ne me anë të bashkëbisedimit do mundohemi për të parë si ka qenë jeta dhe si ka shkuar ky rrugtimi i Bashkimit prej prekazit e deri sot ku ne flasim sonte. Po, si që prezentu të dhe vetë në prezentim ma herët, të pra unë vi nga fshati prekazi ullët, apo prekazi poshtëm, rria pra nga një familje rapsodësh nga fshati, nga lagja ju një asharaj, atë. Shkollën fillore kam përfundu në Skënderaj, ndërsa atë të mesmen, apo gjimnazën e kam përfundu në Prishtinë, në shkollën e muzikës, në Prishtinë. Mandej kam vazhdu studimet për mësimdhënës i lëndës muzikore, drejtimin pedagogjik arsimore në Universitetin e Prishtinës për 4 vite me radhë. Mandej kam punu disa vite edhe në Skënderaj, në shkollën fillore dhe në atë gjimnazë, në gjimnazën e Skënderaj, kështu që me përkëtësimin e situatës, u detyrova që të largohem nga Skënderaj dhe pashtu mora rrugën e mërgimit edhe në si gjithë, si shumit e bashkëdhëtarit. Tani ti, Bashkim, ti i ke ratë trup, ndërkohë që
Un kisha dasht pak me elaboru pikërisht këto ditë të themi fillore aty ku ti ke kry pra në Skenderaj dhe ditët e gjimnazit më pas për të shkuar në fakultet. Lënda e muzikës jo gjithmonë e ka pas të themi atë vlerësimin si e ka për shembull Suedia dhe vendet e europiane. Të kujtohen këta ditët të themi ky fillimi kur ti e ke përqafuar këtë të themi profesion i cili nesër pas nesër do të jetë gjithçka për ty. Po, shiqo, mund vullneti për të që të merë me muzikë ka orë nga vetë trashëgimia ime familjare, që babaj dhe babgjyshi im janë merë me muzikë rapsodike. Kështu që këtë e kam pasi fëmi e kam dëgjuë, zakonisht ato rapsodit e ndryshme që i më këndojshin në odën tonë në lagjën e asharaj ato. Edhe këtë e kisha në mendjen time. Gjatë shkollimit në shkollën fillore, kur kam qenë, unë kam qenë njerën nga ata fëmi të cilët jam marrë me aktivitete kulturore. Dhe po aja, shumë thonë, aja mësimi i lëndës muzikës në shkollën fillore mi ka dhonë edhe bazat që të më drejten që të mirë më tutje me muzikë. Kam pas arsimtar, ishte i përgaditun për në kohën kër i ka qenë, arsimtar i mja i muzikës, që me ka ndimuar shumë, edhe kemi bashkëpunu shumë, unë që se u mërësha me aktivitete edhe në pjesën e lirë, aktivitetu në shoqërinë e qytetit atu, kështu që isha i përgatitur edhe kemi bashkëpunu shumë dhe kam marrë pjesë gatën të gjitha aktivitetet të shkollës fillore që janë organizuar në kodër të shkollës, tash që quhet shkolla Shaban Jashari. Ndërsa paralel me këtë jam marrë edhe me aktivitete kulturore në kodër të shoqërisë atë ansambli shoqëria kulturore artistike amatore Drenica për në kokur është quajtur. Po mirë. Kështu që ishim paralel dy këto. Ti vjen nga një tredh e cila çështje së atë dashurisë i ka dhënë shumë. Do të thënë, gjithë ai patriotizmi ose ai epshi për vatan vjen pikrisht nga ky vend i shejt, të themi, nga qafja e Kosovës në një farë forme. Kur po flasim për muzikën, ka qenë vetëm ajo burimorja, ajo autoktonia, apo ti ke qenë gjithë përfshirës, ka interesu edhe ajo klasikja, edhe, nuk e di, dhe më thënë, Mozarti, Beethoveni, Chopini, këto. Shqo, ajo që ka qenë unë që kam qenë interesuar me që se rria nga i familje rapsodësh, edhe kështu që jam interesuar gjithë që të thellohem dhe në muzikën rapsodike, po me qënë se në shkollimin në metutjeshëm në Kosovë, për fatë të kesin nuk ka në tatje në Kosovë që të mund të ndojnë, për shambull nëse ndonë të studion, për shambull muzikën folklorike, apo popullore, apo të studiosh muzikën jazz, apo rock, apo do një stil tjetër. Kështu që na kemi qenë të detyruar të gjithë, pa marë parasysh se deshte apo nuk deshte të merë, ashtu doshtë të fillosh me muzikën klasike, dhe të studiosh muzikën klasike, si në shkollën e mesme, bashtu edhe në fakultetë studimet e larta. E kjo e ka bo që ne të mërmi me muzikën, edhe muzikën klasike, edhe të njofëm, edhe stilet e muzikës klasike, edhe të shkollomi ma te për në natë. Me qëse bagajë ime dhe ajo të cilën unë e kam punu edhe jam vazhdoj të punoj enda, është ma te për është në muzikën, në kultivimin e rrutin e kulturës tonë, tradicionale shqiptare, të muzikës folklorike dhe populore, ma te për. Po, ju po punoni në Suedi dhe sa në fakt, po dopson kur është adrenalina, kur është energjie, se kam përshtypjen, muzika jonë autoktone, burimore, kjo për cilën tash po flasim, është në zhdukje e sipër, qofsha unë i gabuar. Po, shiqo, në gjitho herë jam edhe pak kritik saj për këtë kësoj gjanë, për shprasyje se mendoj që institucionet tona duhet pa tjetër që taruin, edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, edhe gjithkun ku janë shqiptarë që ta fusin në institucione, edhe muzikën populore, të më thotë poplit në cilën meren, edhe ta ngrisin në nivelin akademik, që të kenë mundësi edhe studentat që të dalin po të kenë këto studime, dhe më thonë këtë drejtim. Në këtë rast edhe ruin edhe kultivojnë, edhe të kultivojnë nga profesionista që do të mund që të vaqojnë dire të kulturat të tjera. Nëse i morëm krasim për shambull vendet për rreth në rajonat tje ku jemi në Balkan, për shembull i kemi muzikën greke, për shembull ose nëse shkojmë pak më lart muzikën turke, për shembull ata shumë kanë investuar në muzikën e tyre, për shembull popullore. Kemi orkestra me një numër të madh, domethënë të instrumentalistave, aranzhmone shumë të mira, është kualiteti shumë i mirë, kështu që
ka investu shteti në drejtim dhe kam rritë deri në atë kualitet. Kështu që mendoj që duhet edhe institucionet tona të vendisohen dhe të koncentrohen dhe të japin kontributin e tyre edhe në këtë nivel, që ta ngrisin në nivel më të lartë akademik. Bashkim, unë jam shumë i lumtur që sonte po flasim dhe këtë në emrin tim, në emër të ekipës së gjurmët dhe në emër të studios qendrore, të falenderoj shumë, shumë, shumë që ke gjetë kohën dhe kena mi prek sonte bëhegi do tema që mu personalisht, po mi interesojnë, po kam përshtypjen edhe auditorit. Përmende grekët, bulgarët, nuk e di, do më thënë kombet e ndryshme, po edhe instrumente, ndërko që po bëhet një luft e zjartë, në për media, kuptohet për pikrisht prej ardhjen e instrumentit, jo sharkies është e shqiptarve, jo qiftelia nuk është, jo okarina nuk është, jo kjo nuk është. Si e shefti si eksperti kësaj lëmije? Po, të është në nëse këthejmi më tutje në historinë, që nga antike e lashtë, kam fjallë, më të atërë, të gjitha instrumentet muzikore, shumica, të gjitha gati vinë nga lindje e mesme, dikun atje nga nga lindja e lartë, më të temë, atje nga Eufrat, nga ku ka fillu edhe vetë civilizimi, nga Mesopotamia atje, dhe ma tutje vazhdojnë për Egjipt, mandej është Greqia, mandej vjenë Roma, edhe në këtë aspekt, dhe më thonë, nëse shkojmë në edhe shqyqojnë, është shumë vështirë që të mund të përcaktohemi se cili instrument është i takon popullit shqiptar në të aspektin, se ka pas instrumente qysh në kohën e lashta, ka pas instrumente me dy tela, ka dhe sot, edhe në kulturën arabe, edhe në kulturën më të lartë aziatike, andaj kemi instrumentet me frym po ashtu që janë me vite, me mira vite të lashta, janë gjinde edhe në atë pjesën azisë, andaj, kështu që është shumë shtirë që të mund që të përcaktohet se është instrumenti, sidomos sharkia, dijet aja që nuk është, a këpëton, aja është instrument turk, dërso zakonisht diskutime zhvillohen për qiftelin, po ndashan këtë formën që është qiftelia, unë mendoj forma e akordimit e qiftelis është i takon muzikës tonë shqiptare, e cilë është akordune në formën që është akordune, edhe ato notat ku i ka të vendosna, dhe më të forma është e krijuar që është e përshtatme për neve shqiptarëve. Ndërsa si instrument është shumë vështirë me shumë me argumentu që është edhe pse ne dëshirojmë që të thonë se është jo në vetë një shqiptar, është shumë vështirë. Se është modifikuar thjesht, është modifikuar me kohën edhe është përshtat për neve, për nevojat tona. Pikrisht prandaj doja një mendim tani, ndërkohë që ajo që kisha dasht me të pyet, pastaj do të shkoj me këtë rrugtimin tën në Suedi dhe gjithë ato aktivitete fenomenale me cila ti e marrë dhe i ke dhenë kësaj që është jetë shumë. Përmende qeverin e Kosovës dhe institucionet përkatëse, do më thënë që meren me kultur, me ruajtjen e trashëgëmis autoktonës, me ndonë që edhe kjo fush është jo lën anësh, po është politizu, do më thënë, në kofsh me vëvën e kitë garantume, në kofsh me LDK, hiq më stanin, në kofsh me PDK, të kry me e ki. Mendon që edhe muzika në këtë aspekt, po qalon? Po, nuk o vetë muzika, po të gjitha lamit, mendoj që në Kosovë këto qalojnë në këtë aspektin politik, me qënëse Kosovë dhe që një shtetë i ri që ka dalë tashti nga formimi edhe krimi institucionave, kështu që atje çdo gjë është e politizuar. Unë mund të them se unë e kohë dikun mandati i tretë që jam në këtë këshillin për kulturë në kohëdër të komunës e qytetit ku jetoj, edhe jam në atë këshillin për kulturë ku ne jemi përmbledhur ose bordin e kulturës të qytetit, ku në atë bord jemi përfaqësues të gjitha partive, ndërsa partia që e ka më së shumti vota, do të thonë i ka majoritetin edhe vendos në politikat e më të qeshme. Po, për këto tri mandate, unë nuk e di asnjëherë që kemë pas në nevoj që të hymë dhe të zyrtartë të cilët punojnë me kulturë, ato që të ndryshojmë ato kodra. Ato zakon e shenë ato kodra cilat kanë qenë, përpos nëse e ka kry mandatin, ka shkun penzion, atëherë o dishka tjetër, po për ndryshe ato mbesin. Dhe kjo e ka bo këtë, e bon atë vazhdimësin, dhe me thone krijimit, institucionit, dhe pa morë parasysh politika se qysh vazhdojnë. Këtu në mendoj që zakonisht e institucionet tona enda jonë në krimi sipër edhe qalojnë këtë rrasë, se mendojnë që çdo gjë që është politike si të hypë një një parti politike, hajde t'i largojnë të ashtë t'i marru në këta të mitë edhe në këtë moment të më thonë asë njerë nuk kesë për para me ato që ka duhet me pas një strategjit më të lartë. Pa,
Mbi 15 vite mësim dhënës si muzikës në Kosovë dhe më pas, si shtatë edhe vetë, e morët atë rrugën më të hidhur dhe më të dhimshme, rrugën e gurbetit. Më fol pak për këtë balafaqim kulturës, sa ishte e rënd mu integru, mu përshtat, mu sistemu në një vend e Europian, si që stu e dhije. Po, unë e duat teme se pari, se sa i përket, unë e kam punu në Kosovë dikun 4 vite, prafërsisht, kishin 2 vite ende sa i që student, kem pas mësitë dhe punoj, kam pas mësitë dhe punoj si arsimtari i Londës muzikës, po dhe 2 vite mas andaj, mas andaj dikun 15 vite i kam të nërsim në Suedi që kam punuar tu. Anë Suedi, po, okay. Anë Suedi, po, anë Suedi. Mm-hmm. Po, ai balafaqimi me një kulturë krejt tjetër, ishte një balafaqim i lojt vetë. Me thonë drejtën, unë kur kam marrë në Suedi, kemi njohë vetëm një geografinë, si Suedia që ekziston, disa, unë për, saj përket muzikës, e kom njohë ABBA grupi që ka qenë, dhe kemi pasë disa një ori tjera, saj përket, amo, jo më tepër në atë aspektin që me mujtë me ditë se që gjithë të gjonë që ka është, dhe si shkonë këtu puna, kam fjallën integrimin të gjona. Po me ardhjen time këtu, i kisha edhe ato vështirësitë mia, më të drejtën së paru dëshke që të bëhet në nostifikimi një urive apo diplome cilën në kisha marrë në Universiteti i Prishtinës, e cilë e murë dhe kohën e vete, që u dëshke së paru gjuha të jetë në nivelin akademik, më ndej u dëshke edhe përgatitje profesionale, po atë vështirësinë unë që kam pasë në fillim, kam fillu të punoj në Suedi, ishte shumë interesante se unë nuk isha mendu në Kosovë në atë mënyrë, për shembull se unë jam i rritur nga një familje rrafsodësh, muzike folklorike popullore e kisha në gjak, isha në duke merë me to, edhe faktikisht edhe puna ime me nxënës, sa i përket pjesës akademike, muzikës klasikë ato e kisha nga shkollimi që e kisha bën, ndërsa pjesën tjetër e kisha gratis e kisha nga familja. Ndryshe, po, kur erdhën në... Pa, jo, do, deshta mi u tregu shqiptarve të mi të dashur, nga fura e bashkim Jasharit, ka dalë një nga zërat më të fuqishëm dhe më potent që e kemi. Mos ma prek ti shkja drenicën, Leonora Jakupi ka qenë nxënësja e ti. Po, një detaj të cilin unë nuk mundem pa endamit të tjerët. Po, ato ishin vite para se unë që, mbasi përfundova studimet në Prishtinë, unë u ktheva në Skënderaj, edhe kur u ktheva në Skënderaj në ato vite, ishte ansambli Nxënësja e drenicës në atë kohë aktiv, dhe prapë unë riu aktivizohë, se vetëm isha ma heret, po në që se isha në studime, unë u ktheva prapë në Skënderaj dhe fillova të merë me ansambli Zëri Dërnicës, ku së bashku me producentin Agim Rama, që fillum atu të organizojmë koncerte dhe të bëjmë gjëra të ndryshme, video kaseta në atëko ishte shumë aktive, audio kaseta, edhe u mërshme me këto organizime zakonisht. E në kodër të sojna ishte po, Leonora ka qenë ishte në zonë se ime në shkollën e mesme, milim kujtore në atë vit ishim mësimi zhvilloj në për punkte të ndryshme, jo në qytetin e Skënderaj, po zhvilloj në punkte në bashti lokale, nuk e dija man atë kohë. Pa tjetër. Ka qenë në bashti lokale, kur kemi punuar, në kodër të sojna ishte edhe Leonora, po më qenë se a ishte në zonë se e mirë, ishte e kujdeshme, u ishe interesune për muzikë, edhe në bisedin e siper, unë e marrëve që është interesune dhe e di që i ka zonë dhe ka talent dhe i ofrojmë mundësi me një album, ka qenë një videokaset, në kujtohet projekti, po ishte me Zërën e Dërnicës edhe ka qenë Muzgabofsha me bashkëpunim me Qumilin, apo Sëldaj dhe Dëvushin në po. Pikrisht, ka qenë projekti i pari, Leonore Jakupi. Po, edhe në atë kuadër e marrim edhe i bëjmë disa kanë edhe i aranjojmë me muzikë folklorike, bëjmë i gjëzimi në Shkup edhe këthejmë në Prishtinë, e bëjmë gjërimet ato që a kishme dhe vazhdojmë. Po, ishte një fat, ne e zbulum, dërso aja vazhdoj punoj edhe eti për para, kështu që është një përparësia sojnë që unë e kam zxedhë, e kam dha mundësin, dërso aja ka punu dhe ka jetë matutje, kështu është. Profesor Bashkim, jo më kotë thonë rasti është mbreti i botës, po të dha rasti, shumë talentet janë djekë pikrish për këtë rastin që nuk ju është dhënë për me tregu talentin të themi kushtimisht.
Ka raste shumë që edhe ju ka dhonë hapësirë, nuk e kanë shfryzuar, kupton? Po ka raste që i kanë ditë dhe e kanë marrë dhe e kanë nesër para, kështu që mirë Pa, është ajo. pa. Mirë, më fole për vështirësitë. Kush ka qenë vështirësia? Se ti, sepse ti si artist kam përshtypjen e ke pas më lehtë inkuadrimin në shoqërinë suedeze. Komunikimi, cila pjesë ka qenë më e Po vështirë, shiqo, të ajo cilën sa i përket ti? në shoqërinë suedeze, integrimi është e vërtetë që muzika është një gjuhë përbashkëte. Unë kontaktet e mia të para i kam pas me një kor të meshkujve në qytetin ku unë jetoj. Kështu që ato ishte gjuha përbashkëte, nuk e njihsha gjuhën e suedeze, po muzikën latine që u këndoj ke disha me lezu dhe disha ato meshat që i kisha kënduar më herët, nuk kisha problem. Edhe isha në atë korin e qytetit të isha aktiv. E nga tu ishim diskun 3-14 burrë që i këndojshëm, me qënë se muzika korale në Suedi është në nivellit shumë të lartë. Edhe kur shkoha për herën e parë për ndëgjoj, ata ishin gjithë të punëtorët në një fabrikë që i punojshin dikun, apo këtë një profesion tjetër, po kvaliteti interpretimit edhe puna me seriozitet e tyne ishte shumë interesante, që unë mbetaj habitur. Kjo ishte një sa i përket integrimit. Dërsa pjesa tjetër, kur unë fillova të punoj në shkollat fillore me suedeze, i problemi im i madh ishte se une pjesën akademike, muzikës klasike, nuk e kisha problem këtë pjesë këndena. Dërsa muzikën pop rock nuk kisha dha që integruar, me qënëse nuk e kisha atë problem. Problemat madhe kam pas me këngë të fëmijëve të suedisht. Këto këngë të thjeshta, se une nuk i kisha një si fëmi, nuk isha rrit me ato këngë dhe mund të ishte një këngë shumë e thjeshtë, po mu pa tjetër mund të deshke me pas notat edhe me mujtë fillim me vazhdu me punu. Kështu që ajo ishte një vështërsi deri sa u bon disa vite dhe më nuk i kam atë problem, kështu që e kam Dhe marrë atë repertuar. përndryshe ti në një nga universitetet MNZ, ti je në Suedi, pastaj i ke nisur këto doktoraturat, magjistraturat, domethënë kur është pjesa e edukimit. Më fol pak për kjo, Po, është shumë e rëndësishme. shiqo, une se pari kur ka marrë në Suedi, për me mujtë me punutin arsim në Suedi, atër duhet të bësh nostrifikimin e diplomes. Nuk është kjo kërkes vetëm për neve që vim nga ishë Jugoslavia po nga Kosova, po kjo është kërkes për të gjithë. Në grupin tim, kur kam bënë nostrifikimin e diplomes, kam pasë edhe Suedet, cilë kam përfundu studimet në Gjermania, po dikun jashtë në Evropë. Kështu që i kërkojnë ato zakonisht në Suedi këtu. Mandaj të që studimet post-universitare në muzikologi kam në Universitetin e Lundit, që kam po disa vite atu, po ma tutje nuk kam shku për shkak të angazhimeve dhe profesionet dhe angazhime tjera jashta që merë me kulture, me angazhime të ndryshme, jeta familjare, kështu presa dhe pak disa vite ku të qëtësona, pak kështu që mund të filloj me pjesën tjetër të matutje të doktoraturës edhe studimet më të tjeshme. Zoe Zurafete Losha është me ne, thot shumë intervisti interesante, suksese bashkim, faleminderit shumë, gjithashtu thot përshëndetje për zemër për ty dhe profesor bashkimin, shumë shëndet dhe suksese nga Linci, bravo, kam një pyetje, ku është muzika shqiptare sot? Faleminderit Rezarta, prandaj e kemi profesorin këtu për të na treguar, mirë po kjo do tjetë në pjesën e dytë të programit, ku ne përveç se do të flasim edhe do marim këto mendimet e profesorit për të na treguar ku është muzika dhe sa realisht institucionet përkatëse Suedi, Shqipëri, Kosovë i kanë ato bashkëpunime kur është ruajtja e muzikës autoktone. Më intereson komuniteti shqiptar, kur është pikrisht muzika jonë autoktone, sa janë të interesum? Për me indjek, nuk e di, ligjeratët apo për mira instrumentit, qyftelisë, këtyre gjërave. Po, shiqo, vetë shteti Suedis është një shteti mundësive të mëdha, cili jep shumë dhima për kulturat, për kultivimin e kulturave të tjera jo suedeze në Suedi këtu. Kështu që ne si komunitet, unë mendoj që nuk i shfrytëzojmë në atë nivelin atë sa duhet i shfrytëzojmë, me qëse ka mundësi shumë më të mëdha. Shqiptarët në Suedi janë të organizuar në shoqata të ndryshme kulturore, sportive. Ato shoqata janë ka disa nga ato që janë në shoqata të lidhura në një ambrell shoqatave, janë 3 a 4, 3 më sa di unë. Janë edhe kanë në kuadër të tyre disa shoqata të tjera që ndihmojnë aty në shoqata që janë të lidhura në atë ambrellën apo lidhen shoqata në nivel shtetëror.
Edhe kështu organizohen aktivitetet e ndryshme, bë dhe më thonë manifestimet e 28 nëntorit, zakonisht 17 shkurtit, festat të varsis, bëhen edhe aktivitetet e tjera kulturore, promovimet e librave, ka ndeshje sportive, kemi disa klube edhe shqiptare, këtu në Suedi që janë të futbolit, që janë mirë të organizuara, edhe sa i përket angazhimi i të rive, deri në një mos është i knaqëm, me qënëse ka mundësi edhe ka hapsirë për kritika, se ka mundësi që të organizohet më mirë. Ndërkohë që ju ishit edhe, si themi, personi përgjegjës kur është pjesa artistike, Radio Televizioni Alpse E ka bërë, në fakt i ka përfundua gjirimet për festat e fund vitit, një diçka shumë e bukur i pretë shqiptarët dhe miqtë Radio Televizioni Alpse E. Si është kjo pjesë, po folë pak për këtë. Kjo është një befasi për zakonisht për komunitetin tonë shqiptar në Suedi, se është era parë që bëhet një organizim i tillë. Televizioni Alpse është 2 vite, ka bërë 2 vite tash në këtë vit, i ka festuar 2 vjetorin, ndërsa tash kemi fillu një staf më i madh dhe kemi bërë disa para përgatitje që ta kalojmë natën e vitit të ri me artistë tanë në Suedi, që në të jetojnë edhe veprojnë një kohë të gjatë këtu. Zakonisht komuniteti jonë i njeh ata persona dhe i njeh, është mirë për të mbledhë të gjithë me një natë dhe do të festojmë së bashku natën e vitit të ri po me këta artista. Në kuadër të sajna kemi paramendue dy netë që të kemi muzikë. Në nata e parë do të jetë muzikën popullore, tërsa natën e dytë do të kemi muzikën rapsodike. E kështu që kemi bërë një larami të programit, edhe kështu që mendoj që do të jesin të kënaqshëm të gjithë ata që do të jenë me ne atë natën e vitit të ri. Mirë, kur e thash si ishte dhe sa ju si të themi drejtor ekzekutiv i programit artistik. Artistat tanë që jetojnë dhe bashkë veprojnë në Suedi, ka prurje, mund flasim për një cilësi që, sepse kam përshtypjen që edhe muzika, profesor, po bëhen kompromise për hirtë lekut, po dilet jashtë a kornizeve të asaj qëfar jemi ne. Ndërko që mua më bjen mend një fjale e urtë populore më tregoj qëfar dëgjon, tregoj se sa vlen, kush je dhe nga vjen. Po, tash të ndëgjot, ne tash të nuk mund të bëjmë një kontrol të tilë, nësaj përket se është dëgjimi muzikës është e lirë, mund të ndëgjoj kushat muzikë që në ndinë vetën rahatë dhe që ka dëshirë të ndëgjoj. Me që të saj përket kvalitetit tonë në Suedi, ne kemi në tash më varë se në qëka do të orientohemi, në nëse nështë shqyqojmë këtë aspektin profesional, ne kemi këngëtarë që lëtë këndojnë, do më thonë, në operat të suedeze. E kemi një në operën mbretërore, Albina Isufi, është këngëtare soprano në Stockholm, shumë e njoftë dhe shumë e mirë. Ndërsa e kemi familjen Bakraqi, familje Bakraqi vjen nga Peja, Bakraqi e Pejës në këri, sa keni ndëgju ju më të rishka, jeni në atë ko, po Bakraqi e Pejës jenë ndër familje që kanë kontribuar shumë në kulturën tonë shqiptare të muzikës e vjetër qytetare. Dyjen është Gjelal Bakraqi, tenor shumë i njoftur, i cili është në operën e Malmës, ndërsa është djali i tij Dardani, që është në operën e Göteborgut. Kështu që kemi ne edhe këngëtar të muzikës klasike, ndërsa sa i përket muzikës pop rock është vajza ime Ariana që studion në Malmë për të ndim kanto në pop rock drejtimin. Nësa kemi 3 e 3-ja, kemi një numër të madh këtu në Suedi që të kanë dhonë kontribut, japin kontribut edhe në rrugë të mirë që të afirmojnë një profesionale. Për ndryshe, kur jemi të Kariana, unë duhet publikisht për ta komplimentuar potenca e saj është wow, dhe është me vërtet një krenari, sepse unë jam rritur me muzikën e huaj, fatkecisht, nuk është se kam qenë shumë i integruar në muzikën shqiptare, por që suksesi shqiptarve jashtë mua më bën të ndihem shumë mirë. Rushdi Thaqi, përshëndetje dhe respekt për mysafirin Bashkim Jashari. Kolegu ynë, Endri Nazar, ko thot bravo, pyet e Bashkimin, a e aktivizon të rinjët në Suedi në aktivitete me të rinjët e tjerë. Kemi parasysh faktin që ka edhe shqiptar pa dokumenta që jetoj në Suedi. A një Bashkimi programe ku mund të aktivizohen ata? Ju përshëndes, falemderit shumë.
Gjithashtu, edhe një emër që Radio Televizioni Talpse i ka dhënë dhe po jep shumë, Zoja Anife Kryeziu, thot përshëndetje për ju, gazetari nderuar dhe mysafyrin, respekt për familje Njashari që tri gjenerata ruajnë gjuhën dhe kulturën shqiptare në Suedi, duke fillu nga Baca Regj, pedagog, bashkimi me zonjën e ti dhe fëmijet e ti si ambasador më të mirë të kulturës son, që janë shpërblyer nga institucionet kulturore suedeze, respekt. Endrit Krasniqi, përshëndetje bashkim, faleminderit shumë. Ti përgjigjemi shkurt këtyre komenteve, pastaj do shkojmë me blokun e marketingut. Në rregull, të marrëm nga një cilla tishin që mos t'i harrojmë. Po, Endrit, unë do t'i... Po. Endrit ishte ku të mund të integrohen në këta, që me kam fjallin në bashkëdhetarë tanë. Po është që mënyra më e mirë e integrimit në shoqërinë suedeze është përmes kulturës. Nuk funksionojnë partitë politike në Suedi. Përmes kulturës mund të integrohesh në shoqata të ndryshme kulturore. Unë atë çka e thash në fillim, ose unë kur jam integruar ka qenë përmes muzikës, domethënë në një kor të qytetit kur kam filluar. Ndërsa ne tash jemi si bashkëdhetor, jemi në një grup më i madh, edhe ne duhet të japim kontributin që edhe ata të rinj që të vinë në Suedi, që të që ndihmojnë në profesionet e tyre, që të mund të kyçet në ato shoqata apo në ato grupa ku ato kanë interes dhe kanë vlerën e tyre. Mirë, Endri, profesor, në fakt përmendi edhe të shumë të ata shqiptarë të cilët do donin, por nuk kanë letra, do me thënë, ka ndonjë shoqat, apo nuk e di, kryqi i kuq që i ndihmon për të integruar? Shiqo, unë mendoj, nuk është problem sa i përket leje qëndrimit për me u integru në aktivitetet kulturore. Nuk pengon as pak nuk pengon edhe në urbanizatat e ndryshme suedeze, apo të huaj, apo tona shqiptare. Aja nuk pengon, në kulturë nuk pengon absolut kurrëhiq. Kështu që vetëm interesi e tregon që ki interes, kontakton edhe nuk është problem. Aja punë, kështu që janë të hapër edhe shoqëria suedeze. Pa. Zotëri Afrim Recaj, përshëndetje dhe respekt për profesor Bashkim Jashari, gjithashtu kryetari i degës në Norvegji të lobit euroatlantik shqiptar Gjafer Ahmeta, e thot përshëndetjit për zemër të për stafin Alpse, juve me Zahir, për mikun Bashkim dhe mbarë në gjuesit, Alpse dhe në lidhi me profën e nderuar Bashkim. Kishim një bisedë shumë konstruktive dhe shpresoj që të realizojmë diçka që shkrepi nga jo bisedë. Shqiptarët duhet të gjejnë formulën e bashkëpunimit përmes metodeve që na imponon koha. Kjo metodë ka një emër, rjetizim. Përmes rjetizimit, ne sfidojmë dalgët e asimilimit dhe ndërtojmë vlerat e interesat tona në çdo nivel. Me respekt, Gjafer Ahmeta i Norvegji. Artiola Hoxha, shumë urime për emisionin dhe shumë respekte për Zotin Bashkim, ju përshëndes. Faleminderit, Zaja Artiola. Atër, profesor, shkoj me një blok të shkurtër të publicitar për falemderuar biznese që i kanë besuar produktin e tyre Radio Televizionit Alpse. Zgjatë 3-4 minuta, kthehemi në pjesën e dytë të bashkëbisedimit për t'i prekur edhe disa tema shumë interesante. Në rregull.
Po pra miqdashur, jemi rikthyer në pjesën e dytë të bashkëbisedimit ton me mua bashkë këtu profesori i nderuar Bashkim Jashari, përndryshe njëri nga themeluesit e qendrës kulturore të Kosovës në Suedi dhe përgjegjës për kulturë vitet 2014-2018, kemi prek temat e ndryshme në pjesën e parë, ndërko në pjesën e dytë do vazhdojmë si shtashe edhe me temat e tjera. Profesor pikrisht, për këtë qendër të kulturës, në moment kur filloi Ministria e Diasporës, ju keni qenë ngushtë i lidhur në këtë drejtim për të promovuar vlerën dhe kulturën ton në Suedi. Më fol pak për këtë. Mizofer, para se të kalojmë të kjo tim, kështë do vetëm pak këthejmë të një përgjegje të miku Gjafer Ahmetaj që ka shkruar në komentë ato. Sa i përket bashkëpunimit tanë në Skandinavi, unë duhet të tëmë që ne, me qënë se lidhimin e jug të Suedis, kemi pas bashkëpunime shumë të mira me komunitetin shqiptar dhe Danimark. Edhe ato bashkëpunime janë zhvillu në nivel shumë të mirë, kështu që është një kod gjatë që i bëjmë organizimet të ndryshme së bashku. Ndërsa sa i përket Norvegjia, kemi është një kod pak më lartë nga sa i përket geografi, hapsira, e kemë fjallën, edhe larkësia, kështu që kemi pas disa vështërsi, po mendojmë që shpejti që kemi disa biseda, me Gjaferin kemi bisedu edhe me shqiptarë tjerë. A i në fakt, Gjaferi e tha, keni mbet në gjysë të ndo një projekti të përbashkët? Kemi biseda, ka vëllënet të mirë, kemi biseda që do të diskutojmë në gjinët një formë e bashkëpunimit, që do të mund të i bashkojmë edhe shqiptarët në Skandinavi, se është e vërtet që si individ nuk mund të jetë shpërpara, po duhet jetë përmes në shoqatë ndonjë rrjetizimi në kodër mbrana të shtetit ku jetojmë, mandej pse mos bëhet një rrjetizim edhe më i madh në kodër të nivelit skandinav, po pse jo edhe të Finlandës, me sistemin këtë pjesën kënena veriore. Po shpresojmë që do të arrijnë edhe këto organizime, që se ka biseda, kemi pas një edhe shumë biseda tjera edhe nivelin Suedi këtu që të organizomi, edhe nivel rjetizimit disa shoqatat të ndryshme që të vim në nivellat të kemi një bashkëpunim, një koordinim atë mirë, me qënëse nuk kemi arritë të kemi një koordinim ashtu si duhet. Këtu duhet vijë edhe të qendra kulturore e Kosovës, duhet së pari të jemi shumë i qartë për shikusi se qendra kulturore është themelu me vendimin e qeverisë e Kosovës në Kosovë në 2013, më zgabofsha. Ndërsa, unë isha njëre dhe nga të parët që zbashku me një grupë tjetër, qëllën kemi kontribu në themelimin e qendrës, po arsyeja ishte se unë veç isha aktiv në kulturën suedeze dhe shqiptare në Suedi përmes Okarines, e qëllë është themelu qysh në vitin 2010, ne kishim aktivitetet e tona shumë të ngjeshura, edhe si në rrafshin e rujtjes kulturës tonë, po ashtu edhe në integrimin me kulturën suedeze. Kështu që kur erdhi Ministria e Diasporës kur reformuan, ne faktikisht veç ishim si kur shoqate konsoliduar shumë mirë, edhe ne mundëm që ta marim atë barë, nuk ishte ndonjë vështërsi për e neve. Kështu që mund të them që edhe qendra kulturore kur është formu, ose kur është themelu në Suedi, ka qenë përfitimtaria e qendrës kulturore shqiptare Okarina ishte bazë faktikisht e aktivitetet, ku edhe ishim ne, në të edhe në morat përgjësi në përgjensit për kulturën, për 4 vite diku në rralë që kemi zhvillu në kuadër. Kur jemi te Okarina në Larnë Skrona, sa pjestar ka brenda vetës? Si funksionon? Është bordi organizativ apo si? Po, kemi ne kryesinë e shoqatës tonë Okarina. Unë isha një kohë dikun ka pas 10 viti, kam qenë drejtuese dhe themeluesi i vetë qendrës kulturore Okarina, ndërsa tash tutje kemi dhënë përgjësinë gjenerata Matreja, të cilat e kanë atë përgjësi, ndërsa ne jemi një grup që i mbështesim gjeneratat e reja, që në kuadër të kryesisë ku unë, në kuadër tonë, kemi edhe në kryetar të komunës tonë në qytetin e Lëndskronës, që është shqiptar, është Fatmir Azemi, e falenderoj shumë për kontributin e ti, qëllë nuk priton asë njëherë që tjetë pjesë e aktivitetet tona kulturore në qytetin e mbështetë, edhe moralisht, edhe fizikisht, edhe qëtë kemi nevoj. Pa, mirë, vazhdojmë edhe me disa komente për falenderuar këta njerës të mrekulushëm që janë bashkë me ne. Robert Hoti thot për shëndetje për stafin Alpë Sëes dhe mysafyrin eftuar zëti Bashkim Jasharin me fjalë të shkurtra e përgëzoj për punën e palodhshme gjatë gjitha këtyre viteve prej kur vepron dhe jeton Bashkim Jasharin në Suedi
kur i pandaluar dhe duke kontribuar në mënyrën më të mirë të mundshme për ruajtjen e kulturës dhe traditës shqiptare. Respekt nga ana ime, Robert Hoti Suedi. Faleminderit shumë, zotri Hoti. Sherif Hasani, përshëndetje për stafin e TV Alp CE dhe në veçanti për shokun tim Bashkim Jashari, si përgjegjës i emisionit festiv. A ishte i kënaqur me ne artistët e Suedis. Unë të uroj shëndet dhe pun të palodhshme edhe në vitin 2021, ka dasht. E ka bërë 2012, po na kthen mbrapa në kohë. Jo, 2021, mira. Drita Qitaku, përshëndetje për bashkimin dhe i uroj shumë suksese. Faleminderit shumë Zoja Qitaku. Mirë, jam shumë i lumtur kur na shkruajnë ne që jemi, domethënë në kët fush kur është arti dhe ruajtja e tij, i kemi qef pa këto mbështetje, na japin një motivacion për shkuar tutje apo jo. Ço, është interesant se unë kam menduar çdo herë se me çesën e komunitetit shqiptar në Suedi jemi mirë të integruar dhe kam menduar që edhe veprimtaria e vetë qendrës kulturore që mos kemi nevojë ne të jemi barë e institucioneve tona në Kosovë. Kështu që kam menduar për fillimin se atë ta kemi një bashkëpunim, ta kemi një bashkëpunim edhe me rrjetin e bizneseve të shqiptare në Suedi, në kuadër të rrjetit të shqiptarëve të bizneseve në Suedi, është familja Hoti, që një nga ata është edhe Roberti që ne përshëndes, të vëllezërit e tij që kanë kontribuar shumë edhe në kulturën tonë shqiptare, na kanë mbështetur neve në shumë aktivitete ndryshme, edhe ne jemi të gatshëm çdo herë të na mbështesin. Kështu që ky bashkëpunimi ynë përpos që është bashkëpunimi moral ose mbështetja morale, kërkohet edhe mbështetje financiare që këto aktivitetet mund të realizohen, për ndryshe është vështirë që të realizohen. Po edhe këto kur mbështeten të gjitha, nëse nuk i ki pjesëmarrësi që dëshirojnë të marrin pjesë, kështu që une duhet të falenderoj të gjitha ata shokë, të gjitha ata miq që asnjëherë nuk hezitojnë që të vinë të marrin pjesë në aktivitete ndryshme, që ishte këtë rast të shoku Sherif Hasani, që është një këngëtar në Suedi edhe instrumentalist, që është i gatshëm çdo herë të marr pjesë në aktivitete ato ku të ftohet, ku të kërkohet, është i pa përtushëm. Edhe kemi edhe shumë të tjerë, Lulzim Ramen, kemi Prentim Krasniqin, Afrodit Arzanin, unë dhe me fillu, me përmen, ka shumë, droj që du të vjetë në hatë në dikujnë, ashtu që i përshëndes gjithë nga zemra dhe i falenderoj për bashkëpunimin e shkelqyshëm, sidomos të dinjet e të fundit që kemi pas tash këtë vikend. Në fakt, tek zotri Sherifi, ka bërë një pyetje triki, thojnë anglezët, një pyetje të koklavitur të cilën do doja ta elaboroja, por e kam edhe kolegun tim dhe dikushi që çështje shqiptare në Danimark po i jep shumë. Zotri Ibrahim Gjemajli, thot përshëndetje për ju dhe mysafirin tuaj, Bashkim Jashari është institucion në vete. I jemi mirë njohës për ndihmën që ka dhënë ndër vite në shumë organizime kulturore edhe në Danimark. Gjithashtu, zotri Shefqet Hoti, të cilin e përshëndes për zemërsisht, thot përshëndetje me zahir, një përshëndetje edhe për stafin e RTV Alp CE, po ashtu përshëndes edhe mysafirin, profesorin dhe njeriu në ndërgjegjes e kulturës, sidomos të çështjes shqiptare në Suedi, të nderuarin Bashkim Jashari. Faleminderit shumë. Mirë po, para se të ndaloj tek ajo pyetje, unë thash, pse s'po bohen bashkë këta Jasharajt dhe Hot me bo një mahav, një lagje aty në Suedi. Televizion, një Hot. E Robertin e përmendët ju, Jashar një profesor. Tash e kemi edhe kryetar të shoqatës arsintarve që mbron intereset e pedagogëve, apo jo në shkollën ku punon. Se s'po organizoheni morva, bile i tregoni Suedi se na duam hisen ton këtu. Ne faktikisht tash varet edhe sa ne jemi familje e madhe. Unë me familjen time që jemi vendosur këtu, kështu që ne kur kemi ardhur në Suedi kemi ardhur gjithë me një bagazh, kemi ardhur si personalitete zhvilluara dhe përfunduara faktikisht. Kështu që ajo që ka mbetur është të japim një kontributin ton në kulturën apo aktivitetet të ndryshme kulturore në Suedi, përpos punës që ne zhvillojmë dhe e bëjmë në institucione suedeze. Kështu është mirë me dhonë me atë kontributin tonë atë sa mundemi. Ndërso gjithëherë për gjithë dashamirë që janë të interesuar dhe që në ndimojnë në jemi shumë minjohës për gjitha mbështetjet, si morale, ashtu edhe fizike edhe financiare, jemi gjithëherë minjohës për to. Pa.
Tani do të ndaloj të zoti Sherif Hasani, i cili tha, sa keni qenë profesori knaqur me ne artistët, po pyetja ime është pak më ndryshe. Ti e përmende, Sherifi edhe plot emrat të tjerë të cilët kanë qenë të gatshëm, që ta japin atë kontributin në programin festiv. Mirë po, sa ishte e vështirë për ju si kryesori të themi kur është programi artistik, sepse jo gjithçka që shohim YouTube, muna me transmetu në televizion, apo jo në veçanti ju që jeni pak klasifikus edhe që bën këtë reciklimin. Kishte edhe nga ato emra, faleminderit Turit Nera, po kësaj herë jo. Po, është interesant se është një kohë gjatë që unë punoj me gjithë artistën, se edhe një farforme, bashkëpunimit, është një kohë gjatë. Edhe dhe kohë që kemë qenë përgjes në kodër qendrës kulturore, edhe ma heret me grupin muzikor Dodona që kemë punu, janë gjithë artistë që unë kam punu, unë vetëm i di kualitetet edhe ku që ndrojnë. Kështu që në atë mënyrën nuk kemë pas në atë nivel, nuk e marë që jo faleminderit, po vjen nuk ka nevoj. Kështu që të gjithë që janë ftuar, të gjithë që kanë marë pjesë, gjithë kanë pas mundësi edhe hapsirë që të japin kontributin e tyne, dhe vetë televizioni Alpse ju ka dhonë hapsirë dhe mundësi që ti regjistrojnë ato këngët e tyre, apo që kanë pas diçka për me mujtë me tregu për publikun. Profesor, jeni mësimdhënë si i parë, kur është arti i muzikës, sa është e vështirë të punosh me nxënës, sepse muzikë i ka ato drejtime, do më thënë solo këndimi, nuk e di, ajo pjesa ku ti shkon për piano, apo më folë pak për këtë pjesë. Po, shiqa, une vetë studimet e mija, cilat unë i kam përfunduar në Prishtinë, jenë studime në drejtimin pedagogjik arsimor. Dhe kanë bëjnë me mësimdhënje në shkollat e fillore dhe të mesme. Unë jam profesor i muzikës, cili në Suedi këtu është një mësimdhëns, pa marë parasysh. Ndërsa, mësimdhëns i parë në Suedi, këtu është një titull i karrierës, i cili nuk jetë diçka më ndryshe se gjitha ta mësimdhënës atjerë, po ketë disa përgjësime të mëdhaja në kodër të shkollës, dhe më thonë për zhvillimin e matutjeshme dhe më thonë të politikave në shkollë, se që ka do të bëndë. Ki përgjësime atë përket obligimeve. Kjo është një titull një karriere, ndërsa sa i përket të zhvillimit të muzikës ose në muzikës në shkollat suedeze, unë kam pas fatin që të punoj në shkollat suedeze dhe t'i kënë të gjithat të mirët materialet që latune kam mundur edhe mund t'i realizoj në mësimdhënjën e muzikës. Se ekziston shkollat suedeze është shumë mirë e pajisur me teknologji edhe është e pajisur me unë nga njerë thëmë, aja shka të më vjenë men, pa marë parasysh ku ekziston, unë e kam mundësi të ta kem në orën e mësimit tim. Kështu që nuk o pengesaj përget bugjetit apo në shka tjetër. Si kryetari shoqatës arsimtarve Lara Ranas Rikstarbund, unë jam brapa me suedishtë. Po. Ti po imbron interesat e arsimtarve, në qëfar aspekti këto interese? Mos ti hatë haku i tyre, apo në cilin aspekt? Se që, Lera në Rikstarbund, duhet të vetëm të sqaroj, se në Suedi janë dy organizatat të cilat i përfaqësojnë interesat e mësimdhënësve. Nuk është si ku një në Kosovë, këtu e në dy. Unë i takoj një organizatët që quhet më thonë Lera në Rikstarbund, apo shoqata e mësimdhënësve të nivelit shtetëror në Suedi, që në t'i bëjmë interesat e mësimdhënësve të diplomuar në shkollat suedeze, edhe në kuadër të saj janë të organizuar, për shembull, se cila shkollë e ka edhe përfaqësuesin e vetë, të më thotë të sindikatës, ku unë si përfaqësues i sindikatës i mbroj ato të drejtat ka vitet të tona që jam, ajo është përzidhës në mënyrën demokratike në kuadër të kolektivit shkollës ato, edhe unë atë besim e kam me vitet e tona, është mandati i katër, dikun që e gëzoj atë mandat, edhe vazhdoj të kem atë përgjësi, kështu që ne imbrojmë të drejtat e mësimdhënësve atu, po dhe çdo gjë që duhet të jetë me bashkëbisedim me drejtuesit e shkollës, me drejtorin, apo me drejtuesit në nivelin komunal atë, atër duhet shkoj për mes sindikatës të arsimit, atë merëm i vesh për gjitha ato vendime që duhet merëm. Gjithashtu si keni qenë, të themi sebep ose organizatorë edhe i evenimenteve të shumë të Danimarke, Prishtine, vendet ndryshme? Po, shqyqon, ne me qenë se në Danimarke me komunitetin shqiptone, Danimarke me Ibrahim Gjemalin, Adnanin e Ijetin, të animi më shumë se 25 vite dikun. Kjo ka bo që edhe afërsia jonë, edhe geografike, edhe
mendimet i kemi të njëjta rreth kulturës edhe zhvillimit të kulturës, kështu që kemi një bashkëpunim shumë të mirë, kështu që e ndihmojmë njëri tjetrin kur kemi nevojë, kur ka nevojë ata për profesionin tim, atëherë unë nuk pritoj, shkoj edhe japi kontributin tim, ndërsa kur kemi nevojë na për gazetar, kemi nevojë për ndihmën e gazetarisë, atëherë i ftojmë ata nga ndanimor, kalla ata vinë si mbështetje dhe ndihmojnë, edhe kështu që i kemi dokumentu, janë dokumentu ngjarjet e ndryshme edhe gjatë luftës nga ai televizion në Danimark, edhe kështu që jemi shumë mirënjohës dhe kemi bashkëpunime shumë të mira. Ndërsa aktivitetet tona në Kosovë dhe Shqipëri kemi pas në kuadër të bashkëpunimit të shkollave shqiptare me suedeze. Kemi qenë, disa projekte kanë qenë, që kemi marrë pjesë me disa organizime. Kemi shku në, kemi pasë vizita me ndëndëse në Kosovë, në Shqipëri, edhe në kuadrë të saj kemi pasë aktivitetet e përbashta me ndëndëse në shkollat të ndryshme. Kështu që kemi pasë edhe koncerte në Prishtinë, kështu që kemi pasë një bashkëpunim shumë të mirë. Po ka pasë raste edhe, kur ka dhe në që ndëndëse që e në organizuar nga kanalën e Suedi këtu, dhe ka pas një organizim shumë i mirë. Zaja Ferdita Xhani thot arsimtari im i muzikës në Kosovë, kolegi babi tim dhe udhëheqës i shumë aktiviteteve tona në Suedi, njëri që mbi të gjitha na bashkon të gjithve që e dua Martin dhe kulturën e mban me dinjitet emrin bashkim. Faleminderit për gjithë atë që na ke dhënë me vite profi. Faleminderit shumë. Valon Bajrami thot mirë mbrëma, përshëndetje për gjithë dëgjuesit, telefonuesit, gjithashtu për ty i nderuar me Zahir Haxhia, respekt, gjithashtu për tëftuarin tuaj zotri bashkim Jasharin. Faleminderit Valon. Përshëndetje shqiptarve atje në Hungari, ndërkohë që edhe kryeredaktori im edhe i yni, Qerin Kryeziu është në ne bashkë, thotë përshëndetje të dyve, juve Moris dhe juve bashkim. Bashkimin dua ta falenderoj për drejtimin artistik të Okarinës që kultivon muzikën e mirëfill shqiptare në Suedi. Është knaci Moris të dëgjosh antarët e Okarinës, sidomos vajzat e bashkimit, teksa interpretojnë këngët e bukura shqiptare. Arianën e veqoj me këtë rast si soliste, kurse Dianën si instrumentiste. Unë thash, Ariana, unë e kam djekur në fakt, edhe me bashkimin, drejtorin tem, bashkim Hotin, jo Jasharin, e kemi kontaktuar Arianën, po për një rast tjetër e kemi lënë, sepse ka disa projektet të cilat ajo duhet me i kry. Ndërkohë që, kur jemi tek muzika e bukur, po i drejtojmë edhe profës, po edhe kryeredaktorit, ne kishim një problem me lidhje me profesor bashkimin, ndërko që unë teksa po e këndoja, moje bukura, mare. Na u lidhja. Mirë, si janë suedezët kashi muzikës tonë autoktone? Sa janë të interesumë dhe sa e pëlqenë realisht? I duket interesante? Është interesant që këto vite, diku 25 vite që jetoj dhe punoj në Suedi, nuk ka ndodhur vetëm një herë të me pyes dikush për ndonjë vepër të mëçarte apo të betevenit në atë aspektin profesional. Çdo herë më kanë pyetur, më thonë, si është muzika shqiptare? Si janë ritmet shqiptare? Si është via melodike? Çdo herë që kam pas kontakte profesionale me muzikanta suedez apo profesor të ndryshëm suedez, çdo herë ju ka interesuar më thonë muzika shqiptare, më thonë aja folklorike dhe popullore, burimore shqiptare. Ata janë shumë të interesuar, me qënëse ka mangësi në Suedinë, në studimet më të tjeshme. Në studimet e mija që kam pas në Lund, në mështetin e Lundit, kishtë në mangësi, edhe kur e pysë profesorin, thëmë pse këto mangësi, se jepshin informata dhe në Beograd, edhe ma të e kanojshin krejt këtë pjesën e ta që në Greqi. Unë shpesher i kisha të bisedimit po egzitonë, edhe një popull në i disë këtu ku po flitë një Beogradit edhe Greqis, ka është një kultur shqiptare shumë e zhvilluar. E atë profesori ishte shumë i sinqert, nuk ke marrë bashkim se në atë kohë kur ka qenë ish Jugoslavia, ne kemi marrë informatat nga Beograde. Ndërsa pjesa tjetër Shqipërisë ka qenë në komunizëm, nuk kemi mujtë të marrë informatat, kështu që këto informatat që kemi nga njerëzë që kemi mujtë të marrë në atë kohë. Pa. Kështu që janë shumë të interesuar edhe ne kemi që atë ju të regojme, edhe suedezve. Kemi shumë që të regojme se kultura jonë,
është shumë e pasur dhe përmes kulturës mund të integrohesh edhe mund të arrish në nivelin shumë më të lartë. Shumë e vërtet, pikrisht për këtë dua të ti ndajmë pak minuta për të elaboruar më gjërësisht. Zotin Naim Seferi me ne bashkë, thotë shumë përshëndetje për ju dhe profesorin e palodhshëm për çështjen kombëtare, zoti Bashkim Jashari. Në fillimet bisedës tonë, thoje që shoqatat shqiptare në Suedi janë shumë të organizuara. Përmende koncerte, përmende evenimentet e ndryshme. Këto koncerte ndodhin veç për ditën e pavarësisë, ditën e flamurit dhe pavarësinë e Kosovës, apo i bëni thjesht për të tubuar shqiptarët krejt bashkë me një koncert, nuk e di, është Ariana, është Zana, është Bashkimi, është... Do më dhe një loj mbledhje për përkujtuar kush jemi. Si bën? Po, është, shiqo, unë mund të them kështu, unë duhet të jem pak vetë kritik sa i përket në organizimit. Në Suedi ka mundësi që të organizohen të gjithë komunitetet, do të thonë në shoqatat në ndryshme kulturore, mundësi të egzistojnë. Ne jemi të organizuar, nuk jemi në atë nivelin e knaqëm, duhet të jemi kritik, nuk jemi në atë nivelin e knaqëm, kemi shumë shoqatat që jonë të organizuara në ombrell të dy të shoqatave të tjera, po ai bashkë veprim nuk është i kënaqshëm, duhet të them që nuk është i kënaqshëm. Ato çalojmë këtë rol ose ta luaj Qendra Kulturore e Kosovës në Suedi, kur është themelu në vitin 2014, po për fat të keq nuk ka arritur që ta luaj atë rolin e vet që ne ka pasi një ombrell të gjitha shoqatave të ndryshme që të ketë në ombrellin e vet. Për dikun 4 vite apo 5 vite sa ka funksionuar, tash për momentin me sa e di unë është mbyllur, nuk ka arritur që ta bëj atë bashkimin e të gjithëve me një umbrell edhe që të kemi një organizim të organizuar. Shpresojmë ka iniciativa të mira që edhe në kuadër të Suedisë që të ketë një bashkëpunim, që të kemi një bashkëpunim edhe në shqiptarët së pari vetë, mes vete, që të epim kontributin edhe të matutje të kemi rritëzimi edhe me shqiptarët e tjerë në syshe përmeni Gjaferin me Norvegjin, me Danimarkën edhe qytetet e tjera. Ndërsa aktivitetet cilat organizohen, për posa aktivitetet që i bëjmë për festa të ndryshme 28 nëntorin 7 me shkursin, ka dhe aktivitetet e tjera, promovimet librav, ka mbramet të ndryshme kulturore, ka të ndryshme, ka po, nuk janë dhe në bashkë organizim në një nivel qendrore, kam shalën. Kur përmende qeverinë e Kosovës dhe në përgjithësi shtetet tonë, dhe më dhe në Republikën e Shqipërisë dhe Republikën e Kosovës, asë ne këtu nuk është se jemi të knaqër me aqë sa janë angazhuar kur është mërgata në pyetje. Kjo është si pasoj, sepse edhe ju vetë keni qenë më pak kërkues, më pasiv në këtë drejtim, apo sepse shteti i ka pas disa të themi misione më parsore? Se ka ndodhë kjo? Po, shiqo, sa i përket diaspora. Diaspora është një ases shumë i rëndësishëm për shtetin shqiptar dhe të Kosovës. Unë e thëmë shpesher, turista pa pas nevoj me bo reklama. Ne jemi ata të cilë të asë njëherë, si vjetë ka qenë pandemia, nuk kemi mujtë që të vim në Kosovë. Ashtë sa herë kemi deshtë dhe të gjithë ndihemi keq emocionalisht se kemi mujtë që të vim. Dhe më thonë, nuk ka nevoj kur asë një reklama së zë, dhe më thonë, ne jemi ata cilët gjithëherë marrën pjesë pa marrë pasysh veshtërsive. A është dashtë shteti i Kosovës dhe Shqipërisë që t'u akthej diasporës, është dashtë edhe ma shumë që të bëjë. Se kontributin që e kanë dhonë dhe vazhdojmë t'a japim, nuk është i vogël. Pa. Mirë, tani është koha me bëhat pyetjen rrezartë, realisht nga Linci që e ka parashtru. Ku është muzika shqiptare sot? Është e rrezikuar për t'u asimiluar nga këto modifikimet dhe të themi prurjet ose hyrjet nga jashtë, nga muzika slave, nuk e di, turke, arabe, si e shefti? Po, shiqo, unë mendoj që ajtë centralizimi që ka qenë për para, sa i përket të njëzimeve të ndryshme që ka qenë një studio, për shembull, ka qenë në Prishtinë, ka qenë kriteret të ndryshme, ka qenë centralizuar. Unë mendoj që është mirë që është decentralizuar, mas fare, ja? Edhe ju ka dhe mundësia të gjithve me kriju muzikë. Tash kemi edhe tekniken, gjithë kush mundet me një laptop, me një teknikë shumë tjeshtë të kriju muzikë. Po se cilët nivellë o di shka tjetër, ja, punë. Po unë mendoj që
Për momentin është pak e trazuar, nuk e kisha quajtur rrezikuar, po e trazuar, po çdo gjë do të vijë në vendin e vet. Aja që është artistike, aja që është artistike, aja do të mbijetoj. Ne jemi ende në atë fazën e evolimit sa i përket këtyre gjërave, do të merr kohë, po do të vinë gjërat në vendin e vet dhe do të triumfoj ajo e mira. Se ne është e vërtet që edhe në Shqipëri edhe në Kosovë kemi shumë muzikanta edhe interpretues edhe kemi cilësinë shumë të mirë kemi, po duhet t'u jepet mundësia aty në që ta tregojnë veten. Çdo herë ajo duke shkuar nga institucionet kulturore të ndryshme ose media të ndryshme, për shembull televizionin, nëse televizioni do ta bëjë një program për shembull muzikor apo diçka tjetër, mos shkon aty ta bëjë një playback apo ta marr për shembull vetëm një instrumentalist me ndonjë instrument ato që diel vetëm fotografi, po ta angazhoj njerëz profesionista, se ka njerëz profesionista ta angazhoj një orkestër e cila do t'i përcjellë ato këngëtar që do të këndojnë live, dhe si ti vendos kriteret. Ato edhe publiku mësohet me ato kritere dhe dikur më, edhe nëse do më jashtë shundin, ai nuk e pranon. Amo nuk mundesh në mënyrë centrale si përpara që ka qenë me centralizuar dhe kjo bën, kjo s'bën. Tash duhet të filtrohet vetë. Publiku e merr ato që ka i pëlqen, ato që s'i pëlqen e lën edhe kështu. Do të vjetë kjo, mendoj. Pikrisht kjo është shumë e rëndësishme sepse un kam një profesionist të fushës dhe e kam shumë të rëndësishëm, jo si drejtues i programit, po un si mezahir, si individ. Me ne bashkë është edhe një super shkrimtar, po mbi gjitha një njeri i mrekullueshëm, Hysen Berisha, thot nga Osloja, ju shikoj me gjelozi, aktivitetet në Suedi edhe pse zoti bashkimi mbahet modest. Urime dhe suksese shqiptarve në Suedi, ndërsa ne në Norvegji uroj të marim yrnek. Knatësia nuk ka kufi, pra ndaj dhuntia e zotit është të shikojmë dhe të mbërim për te asaj që nuk e njohim. Suksese. Faleminderit shumë, ndërkohë që një përshëndetje dërgojmë edhe për Bacin Sokol Recep Begu në Mitrovicë. Kur përmende për cilësinë. Domethënë ideja është kjo. Atë impaktin që e ka Meda, un absolutisht kur gjo kundër kësaj muzike, po për mua nuk është. Kundrejt asaj që bën Ram Lahaj, për shembull, një nga tenorët tanë më briljant që kemi. Pse, a jemi ne, domethënë populata të degraduar që kemi humb rrugën në obor, a duhet ne të edukohemi paraprakisht, apo si është kjo puna, si e shet ti këtë problem? Po, unë mendoj në varë se çka i drejtohesh, çfarë publiku don të kesh. Nuk mundesh, asë në Suedi, nuk jenë të gjithë të interesuar që të ngojë muzikën klasike. Nuk jenë të interesuar. Jo një pjesë aty në që jenë të gjojë muzikën klasike. Unë me qenë se këta në Suedi, Suedelf, kanë më rriqe edhe stilet e tjera të muzikës të bëjnë në nivelin universitarë. Për shembull, mund të amërë rastin, për shembull, në Malmo është të më thonë studimet e muzikën pop dhe rock ishte javën e kaluar, dikun i festuan 30 vjetorin, dhe më thonë, ekzistimit e akademisë. Që kanë kriju, dhe më thonë, atë që tradit. Këta kanë mëri edhe nivellet stilet e tjera të ingrisin e nivellin akademik. E parat, dhe më thonë, e bojnë edhe nivellin, edhe ata kur të bojnë muzikë folklorike, kur të bojnë, e bojnë në atë nivell shumë të mirë, e bojnë, se e bojnë në mënyrë profesionale. Ne kemi pasë edhe me në kuadrë të qendrës disa bashkëpunimi, kemi pasë edhe me shkollat të ndryshme popullore që latë merën edhe me stilet të ndryshme të muzikës, ku kemi pasë shpesh edhe shkembimin e kulturës. Po, ne kemi bo si rapsot, që kemi bo muzikë, ata ishin që ishin shku, i këshin bo disa studime, disa vite në drejtimin e muzikës popullore suedeze, ndërsa kishte shumë pyetje dhe shumë interes kishte për muzikën tonë shqiptare, se e merë edhe e bon edhe është shumë i kujdesshëm në ato që ka e bon, edhe e luen pastër. Kështu që unë mendoj prap fajet, no? Nuk e lën fajen as te Meda, as te ai tjetrit, po e lën te institucioni. Institucioni duhet t'i krijojë, domethënë, institucionet në nivelin akademik, që gjithë ata që merren edhe në muzikën popullore, edhe në muzikën folklorike, edhe në muzikën pop rock, që ti institucionalizoj edhe ti fut në nivelin akademik. Edhe ato bëhen më thonë gjeneratat, edhe në kohë dërsojnë edhe popullata dikur e merr edhe diçka u mirë dhe çka u keq. Profesor, rasti i fundit është një super këngëtare që shqiptaria e ka, Albina Kelmendi, e cila është edhe një nga fituesit e The Voice of Albania, po që muzika me cilën ajo është prezentuar, deshumbi,
por kur ju ka kthy Tallavas tash është në maje, do të thonë është e paguar nër 5000 euro, nuk ke mundësi me pas këtë po flasun. Si erdhëm në këtë deregje në popullor që thënë, në këtë gjendje? I kujt është faji? Po, si që këtë, unë mendoj nuk e lo fajnë të këtë që ka ofronë. Këtë ka ofronë edhe se ka mundësi, se unë vetë kam bërë një kuatë gjatë me grupin Dodona, kem bërë muzikë edhe në përdashme festat e ndryshme. Ti ka mundësi që ti ofrosh një këngë të kënduar në një ritëm që të mund të valzohet, po mos tjetë Tallava. Në atë aspektin improvizus. Se muzika Tallava nëse këndohet nga komuniteti Rom ose Ashkali, ata e bojnë nivelin shumë të ngritur, shumë të mirë, e bojnë, mund pëlqen në mënyrën se si e bojnë. Se ata improvizojnë atu për atu në një ritëm, improvizojnë muziken, e ne që nuk e kemi, nuk është e jonja, ne shumicën e rastëve bëjmë muzikë Tallava, por nuk bëjmë muzikë Tallava se është një improvizim i një kulture që ata e bëjnë shumë mirë. Ne vetëm mundohemi ta kopjojmë, por prapë nuk arrijmë në atë nivelin që duhet ta bëjmë. Kështu që mos u mundo me kopju, bën ato totone që ka mirë. E kam pas një këngëtar këtu në studio dhe pikrisht këtë pyetje ja kam parashtru dhe ju si ekspert i muzikës me më tregu mendimin tuaj. Muzika Tallava është art? Unë kam thënë jo, po nuk e di ju. Jo, shiqo, unë mendoj është art për komunitetin Rome Ashkalit që e kultivojnë. Mm-hmm. Edhe bëjnë në një mënyrë shumë të mirë e bëjnë. Ajo është një improvizim i momentit. Sikur muzika jazz, nëse flasim për muzikën jazz, edhe ajo nuk ka qenë në nivelit të lartë akademik në fillim, ka pas kritika të ndryshme, se është improvizuar, po mendoj është pranuar si një stil i muzikës që është i nivelit lartë. Po mendoj që nuk duhet bëhet krahasimi me jazz edhe me Tallava, po Tallava nëse këndohet nga komuniteti Ashkali apo Rom, është shumë rregull se e këndojnë në nivelin shumë mirë. Unë kam dëshirë ta ndëgjoj. Po nëse këndohet nga komuniteti shqiptar, nuk arrin që ta japin atë çka duhet ta japin, kështu që del jo origjinale. Edhe unë mendoj shpesh, edhe Mozart e Beethoveni ata e kanë marrë zakonisht muzikën e vetë gjermane, austriake e kanë ngritur në nivel të lartë akademik. Edhe për ata e në botë njofësur, dhe ne duhet merë nga burimi jonë, duhet ta merë muzikën tonë që të mund të arrimojë të kulturës, për ndryshën nuk mund të ecim për para. Zoti Bashkim Sopi, je i pazëvendësueshëm, i nderuar Bashkim, faleminderit shumë, jemi krejt në fund të bashkëbisedimit tonë, planet për këtë fund vit dhe do Zoti shërohemi e para nga Covidi dhe kjo pandemie, qëfar pritet në jetën tënde? Po, së pari duhet të mendojmë që do të kalon kjo Covid dhe të hapen rrugët dhe të vazhdojmë jetën edhe punën normale që dhe ne kemi pas edhe vazhdojmë. Po, aktivitetet e mija jonë dhe vazhdojmë në kodër të kulturës, me sinë se unë shpesher tham se unë jam i rritur në kulturë, me kulturë, kështu që edhe do të vazhdojmë të mere me kulturë edhe matutje. Po, planet jonë që të kemë mundësi që të bëjmë edhe disa rritizime, edhe disa bashkëmunime, edhe nivelin në Suedi, edhe nivelin në Skandinavë, që të kemi edhe mundësi që të kemi bashkëmunime edhe me shtetin tonë Kosovë dhe Shqipëri, që nuk mjafton vetëm ne kulturën tonë të tregojmë për njëri tjetrin, po atë kulturën cilën vjen edhe nga Kosova, edhe të kulturën që kemi këtu, që ta integrojmë edhe në kulturën suedeze, që edhe matutje këtë kulturë që ta qojmë edhe të gjeneratat e dyta, që ta vazhdojnë matutje, që ti ikum sa do pak asimilimit edhe për një kohë. Pa. Falenderoj shumë për vinuta, knatësi që të patën në program. Faleminderit, ju falenderoj dhe juve. Në mbetëm disa ve pa ju përgjesht, në disa pytje që i parashtruan ato, po ju kërkojmë falje, e i përshëndes të gjithë shqyqusit, ju përshëndes juve, gjithashtu edhe Alpsej, edhe suksese në të ardhmen. Shumë faleminderit. Shëndet paqi dhe u pafshim për dasma e gëzime. Pa Tallava. faleminderit. Gjithashtu. Shqiptarët e mi të dashur, ky ishte profesor Bashkim Jashari, përndryshe i ftuar i mësonte këtu në Gjurmët. Kemi nisur kështu, besoj mbar javën dhe për të vazhduar me të tjerë emra për t'i sjedhë dhe për ti portretizuar. Duke ju përshëndetur në emër të tërë stafit të Alpsejs, në emër të ekipës së Gjurmët, po gjithashtu edhe studios qendrore në Suedi, ju uroj
natë të qetë sonte, po edhe javë të mbarë, mirëmbrëmje.